Përshëndetje të nderuar teleshikues të TV Cegrani Media dhe mirë se erdhët në edicionin ton të lajmeve. Shpletojmë titujt kryesor. Aksident në aksin Gostivar-Tetov. Shtim natyror në territorin e komunës së Gostivarit. Plasi bomba e 6 e Zaevit. Pritet rikonstruimi i qeverisë. Për këto dhe më gjërë me tituj në vazhdim. Qëndroni me ne. Përkushtimi për mishin e pulës natyrale fillon nga prodhimi i grurit pa antibiotik, i cili është ushqim i pastër për zogjët që rriten të shëndetshëm. Në tërë fazat e prodhimit, pulat kontrollohen rreptësisht nga laboratori certifikuar danez, duke i regjistruar të dhënat në sistemin KIK. Në këtë mënyrë eliminohet salmonella dhe prodhohet mishi i pulës halal. Për një darkë të shijshme dhe harmoni familjare, Rose nga Danimarka në tryezën tuaj. Lastra Project, kompani ndërtimore në Cegran, ofron materiale për ndërtimtari, si dhe merret me prodhimin e elementeve nga betoni, pllaka betoni dhe gjitha format e elementeve të gatshme në ndërtime të larta. Një herit bën ndërtime bashkohore, sipas planit dhe preferencës së investitorit. Madje, objektet montuese, të cilët montohen në vend sipas kërkesës së klientit në afat 4-5 orësh. Elementet e gatshme janë prodhim i standardeve europiane, të rrafshta, të drejta dhe rezistente, pos objekteve ndërtimore për afarizëm, apo shtëpi, vila, Lastra Project, tani prodhon edhe garazha e shtëpisa ndihmëse. Lastra Project, çdo plan projekt sjell në realitet. Ideal Home në Palma Mall ju sjell befasi të reja me çmime fantastike të ulta për çdo kënd. Promocion, tepik 2-3 për vetëm 2000 denar, karike për trepesari 790 denar, jastëk nga 79 denar, jorgan topio 390 denar, taburete vetëm 690 denar. Ideal Home, ideale për shtëpin tuaj. Rio Company, firm me renome në mbar rajonin, e gjeni rreth autostradës Gostivar-Tetov, e cila ofron mermer, granit, gur, gëzhoj, si dhe shumë elemente tjera dekorative. Njashtu janë edhe distributor ekskluziv të plakave të brendit të mirë njohur Case Italiane. Aty gjeni edhe dyer të mbrendshme, prodhimi austriak. Rio Company, partner i besueshëm për cilësinë dhe korrektësinë që ofron. Antika, restorant tradicional familjar në Forin, ju servojnë sallata të ndryshme, parangrënje, pizza, makarona, specialitete mishi, mish viçi, mish të fërguar, ramstek art Skënderbe, stek pule, si dhe specialitete peshku troft, peshk deti levrek, Antika në Forin. Përcjellim ngjarjet në vend. Sërish aksident në autostradën Gostivar-Tetov, pikërisht si pasojë e qarkullimit të pakontrolluar të qenve endacak. Ka qenë drejtuesi i automjetit Renault nga struga me inicialet VP që viktima e radhës, rasti ka ndodhur në afërsi të pikës pagesore të Gostivarit mbrëm rreth orës 18:30 minuta. Nga policia e Gostivarit njoftuan se nuk ka pasur pasoja në njerëz, ndërsa dëmi material llogaritet në 6000 denar. Policia ka kryer ekspertizë në terren dhe po punohet në zbardhjen e këtij rasti. Gjithnjë e më të përafërta paraqiten shifrat mes natalitetit dhe mortalitetit në territorin e komunës së Gostivarit. Bazuar në të dhënat e entit shtetëror të statistikave të publikuara së fundi në 3 mujorin e fundit të vitit 2014, posaçërisht muaj tetor, nëntor dhe dhjetor. Në territorin e foshnjëve të lindura, ndërkohë numri i rasteve të mortalitetit, personave të vdekur gjatë kësaj periudhe, ka qenë 150.
Bazuar në këto statistika, rezulton që në 3 mujorin e fundit të vitit 2014, shtim natyror në teritorin e komunës së Gostivarit ka pasur për vetëm 46 persona. Brenda kësaj periude të vitit, për të cilën flasin të dhënat e endit shtetëror të statistikave, është regjistruar edhe një foshnjë e vdekur. Për afrimi i shifrave mes natalitetit dhe mortalitetit në teritorin e komunës së Gostivarit, ka ndikuar më tepër rrethana për shkak kryesor llogaritet zbehja e nataliteteve për një periudhë më të gjatë. Kompetentët ndaj bindin se faktorët kryesorë që ndikojnë në uljen e natalitetit ndërlidhen me gjendjen ekonomike, vetëdijësimin dhe emancipimin e popullit por dhe mërgimin. Këto vlerësime bëhen nga ginekologu Agim Jakupi. Ku flasim për mortalitetin dhe sidomos shtimin e rasteve të vdekjes në një moshë të re, ndikim të dukshëm, ka dhe jeta dinamike e periudës që po kalojmë, shtimin e sëmundjeve vdekje prurëse siç janë infrakti dhe kanceri, mënyra e të ushqyrit, ajri i ndotur ambiental dhe të tjera si këto. Lideri i LSDM-s Zoran Zaev në fillim të bombës së 6 sot tha se Stavrevski flet për një mesazh që Gruevski i ka dërguar atij ku i kërkon të bëjë diçka të paligjshme. Gruevski kërkon të nënshkruhet marrëveshja me një kompani kineze për ndërtimin e rrugëve pa shpallur tender. Stavrevski shprehet shumë nervoz për kërkesën që është bërë nga kryeministri dhe thotë që po të mundej doja thynde telin për koke. Ai ka humbur kontaktin me realitetin, thot Stavrevski për Gruevskin. Zaev sot gjithashtu prezantoi dhe bisedën me Stavrevskin dhe Jankulovskës, ku Stavrevski është ankuar se është e palogjikshme të harxhon miliona për përmendore, kurse Jankulovska është ankuar se policët janë të detyruar të mbulohen me mbulesa nga koha e ushtrisë jugoslave. Ndër të tjera, Zaev tha se me Stavrevski dhe Jankulovskës dëgjohet në një moment se si Stavrevski e quan Milen Kopil. Jankulovska e përmend Milen me siguri Janakejevskin, kurse Stavrevski thot ai është një ndër kopilët më të mëdhej. Biseda gjatë tërë kohës ka të bëjë me harxhimet e padurueshme të cilat bën qeveria. Në bisedën e publikuar nga ana e liderit të LSDM Zaev, për të cilën thot se është mes Jankulovskës dhe Stavrevskit, Zaev thot se Jankulovska ka pranuar se policia ka rrarë njerëz te komuna qendër. Aty dëgjohet zëri Jankulovskës ku thot se është i paraqitur ambasadori i Bashkimit Evropian, Ajvo Orav, i cili ka thënë se Brukseli vlerëson se kjo që po bën në VMRO-ja nuk ndodh askund. Do të ndodhë e njëjta gjë si me Erdoganin, ka thënë në një moment Stavrevski në bisedën për të cilën kryetari i LSDM-s thot se është me Stavrevskit dhe Jankulovskës dhe dëgjohet Stavrevski duke e quajtur kopil edhe ambasadorin e BE-s në Maqedoni Ajvo Orav. Shkak për këto ka qenë një akuzë që Bashkimi Evropian ka bërë ndaj Ministrisë së Financave. Jankulovska thotë se kjo është për shkak se Orav është një figurë marginale dhe nuk mund të shtrojë në ndikim. Stavrevski i kundërpërgjigjet se Brukseli ka dashur të japë mbi 20 milion euro me IPA fonde, që pastaj ta gryje brenda buxhetit. Duke prezantuar bombën e 6, kryetari i LSDM Zoran Zaev tha se dëgjohet ministra e Brendshme Gordana Jankulovska, duke biseduar me ministrin Stavrevski, kur thot për kryeministrin Gurevski, se është zabeng, që përkthimi më adekuat në gjuhën shqipe është ka hypur skijave. Bukvalisht ai është termi që e përdorin komunjarët, se është zabegan, i përgjigjet më së miri atij, thot Jankulovska. Në bisedën mes tyre, Jankulovska dhe Stavrevski, sërish ankohen për mungesë mjetësh, kurse i përshpërisin edhe kritikat dhe se ndërohet pa mas. Shteti nuk funksionon, thot me një rast Jankulovska. Në një tjetër bisedë telefonike, Stavrevski flet me tërbim për kryeministrin Gruevski, pasi ky i ka përcjell ankesën e një institucioni se nuk ka mjete për të paguar energjinë elektrike. Stavrevski i tregon Jankulovskës se si është përgjigjur Gruevskit. I thash, shef, unë të kam treguar se asnjë institucion nuk ka mjete për harxhime komunale. Unë pres një zgjidhje nga ju, thot Stavrevski. Më pas, ai ankohet për shpenzimet e shumta irracionale dhe thot që ne jemi të çmendur, ne harxhojmë lekë për çokolata për një kohë kur nuk kemi as bukë, i thot Stavrevski Jankulovskës. Në Maqedoni nuk po përjashtohet mundësia e ndryshimeve të kabinetit qeveritar nga ana e kryeministrit Nikola Gruevski. Kjo bëhet e ditur nga gazeta Utrinski Vesnik, e cila shkruan në artikullin e vet të djeshëm se sipas informacioneve të qarqeve të politikës, kryeministri Nikola Gruevski mund të shkojë në rikonstruimin e kabinetit qeveritar, por siç thuhet, amortizimin e presioneve nga opinioni lidhur me aferën e përgjimeve.
Si shkruan gazeta në listën e zyrtarëve të parë që do të shkarkoheshin, do të ishin ministre e brëndshme, Gordana Jankulovska dhe ministri shëndetësisë Nikola Todorov. Kryeministri Nikola Gruevski javën e kaluar I pyetur nga deputetët se a do t'jap dorëheqje ministre e brëndshme pas aferës së pogjimeve, deklaroi se duhet të shihet se çfarë ka ndodhur një herë, cilat janë analizat dhe më pas të sillet një vendim. Gruevski nga ana tjetër ka përjashtuar çdo mundësi për dorëheqjen e tij. Në kuadër të këtyre ndryshimeve, gazeta përmend edhe ndërrimin e kryetarit të parlamentit Trajko Veljanovskit dhe se siç thuhet, nuk përjashtohet mundësia që ky post I takojë Partisë Shqiptare BDI. Sipas gazetës në BDI, ndër ministrat që do të jenë në listën e atyre që duhen ndërruar është ministri I ambientit jetësor Nuran Izairi. Edhe kjo javë pritet të jetë vendimtare lidhur me zhvillimet aktuale dhe tensionet në skenën politike. Ministri Arsimit Abdila Qimademi dhe ministri Ekologjisë Nuran Izairi I plotësojnë të gjitha kushtet për rikonstruim nga radhët e ministrave të Bashkimit Demokratik për Integrim për shkak të punës së tyre skandaloze gjatë këtyre muajve. Në bazë të postit që ka Izairi mban një përgjegjësi direkte për helmimin masiv që po ju bëhet tetovarëve përmes ajrit të ndotur dhe qëndrimi I moteshëm I tij në këtë post. Sjell në pikpyetje të madhe ekzistimin e moralit tek ai dhe tek BDI-ja. Nga ana tjetër, skandale e kanë përcjell gjatë këtyre muajve edhe ministrin e Arsimit Abdilaqim Ademi. Tekste eksterne ishin përplot me gabime, gati si asnjëherë më parë, nxënësit shqiptarë dhe më tej mësojnë nga tekstet skandaloze shkollore, kurse gjatë debatit për ligjin për Arsim, Ademi më tepër ishte kukull sepse vendimet kryesore I miratonte kryeministri Nikola Gruevski. Që të jetë skandali edhe më I madh në takimet me studentët, Ademi si lloj tutori e kishte ministrin e financave Zoran Stavrevskit, me çka u krijua një bindje e plotë se Ademi nuk posedon aftësitë elementare për të ushtruar postin që e mban. Pas publikimit të bombave nga ana e liderit opozitar Zoran Zaev, kryeministri Nikola Gruevski nuk përjashtoi mundësinë për rikonstruimin qeveritar, por pasi të bëhen analizat e nevojshme. Kompanitë e huaja dhe ato vendore kërkojnë ambient stabil, institucione efikase dhe sundim të së drejtës. Vetëm në një situatë të tillë ato do të përcaktoheshin për të investuar në Maqedoni, vlerësojnë njohësit e çështjeve ekonomike, duke komentuar krizën e thellë politike e cila sipas tyre do të ketë pasoja të rënda ndaj zhvillimit ekonomik. Marrë në përgjithësi, stabiliteti politik ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë në kapacitetet e kompanive dhe interesimin e tyre për investime në Maqedoni. Shpresoj se vendi shumë shpejt do të dalë nga kjo gjendje në të cilën tani më një kohë të gjatë ndodhet. Por ne është me rëndësi që Maqedonia të dalë nga zona të padefinuara pasi kompanitë nuk munden të bëjnë planet e parapare në aspektet e investimit të kapitalit të tyre, thot Antoni Peshev, nën kryetar I Odës Ekonomike të Maqedonisë. I të njëjtit mendim është edhe Izet Zeqiri, profesor I ekonomisë në Universitetin e Europës Juglindore në Tetov. Ai gjendjen e përshkruan si kaotike me pasoja të paparashikuara për të ardhmen e vendit. Maqedonia gjendet në kaos dhe normalisht se kjo situatë I vendos në dilemë jo vetëm investitorët e huaj, por edhe bizneset vendore për të investuar, pasi biznesi kërkon një stabilitet dhe qetësi, kështu që të gjithë kjo situatë do të reflektohet shumë negativisht në zhvillimin ekonomik dhe sipas bindjesime në 6 mujorin e parë do të kemi rënje ekonomike dhe projektime makroekonomike për një zhvillim të qëndrueshëm në Maqedoni do të jetë në pikpyetje, thotë Zeqiri. Por profesori ekonomisi Zet Zeqiri nuk është edhe aq optimist. Ai thot ndër të tjera se rasti me shembjen e ndërtesës disa katshe për hakmarrje politike me urdhër të kryeministrit Nikola Gruevskit, që u dëshmua nga audio incizimet e prezantuara nga lideri I opozitës Zoran Zaev, dëshmon se institucionet në Maqedoni janë të suspenduara duke u vënë në shërbim të plot të pushtetit aktual. Por Gruevski ka thënë se fajtor për këtë është opozita, por kjo e fundit akuzat e tilla I quan absurde. Pasi tani I gjithë opinioni është njoftuar me kriminalitetin e qeverisë aktuale, që ka trembur si asnjëherë më kur dhe investitorët qofshin ata vendor apo të jashtëm. Maqedoninë e udhëheqin persona që kanë probleme serioze mendore, kështu ka postuar në profilin e saj në Facebook zëvendës kryetarja e LSDM-s, Frosina Remenski. Maqedoninë e udhëheqin persona që kanë probleme serioze mendore. Edhe pse e njohin zërin, ato e pranojnë edhe originalitetin e bisedimeve, I njohin bisedat për ngjarje dhe persona që I kanë udhëhequr e dinë të vërtetën se nuk ekzistojnë shërbime të huaj sekrete, e dinë që manipulojnë dhe krijojnë lajme të rreshme dhe propagandë, ato vazhdojnë të besojnë
pasojnë akoma të kundërtën. Kjo gjendje mentale në të cilën gjendemi i ka vendosën në një situatë që filluan të besojnë në gënjeshtrat që veti trilluan shkruan Remenski. Në punësit e doganave të Maqedonisë kanë konfiskuar më shumë se 20.000 euro veshmbathje materiale stomatologjike, municion për gjueti, falsifikat të brendeve të njohura bëhet e ditur përmes një kumtese për media nga drejtoria e doganave. Vetë brenda javëve të fundit janë kapur disa persona të cilët kanë dashur të kalojnë dogana dhe të fusin në Maqedoni shumë sende me vlerë. Në vendkalimin kufitar në Tubanovs në një veturë me regjistrim të Bullgarisë janë gjetur 36.000 euro, ndërsa në aeroportin e Shkupit janë konfiskuar shumë mallra, sidomos një udhëtar që ka ardhur me aeroplan nga Turqia. Dostoinstvo mendon se prokuroria publike duhet që të formoj një dek të posaçme e cila do të hulumtoj skandalin e përgjimeve. Ka prokuror dhe gjykatës shumë të ndershëm të cilët janë me një kapacitet të plotë dhe mund të meren me lëndën. Jemi të shqetësuar nga ngjarjet e fundit dhe kërkojmë me njëherë të formohet një degë e posaçme tek prokuroria publike e përbërë prej prokurorve elitar të tilë që ende ekzistojnë në vend të cilët deri në fund do të hetojnë skandalin e bisedave të përgjuara, thuhet tek njoftimi i Dostoinstvo. Shohim zhvillimet në rajon. Sot, zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme Hashim Thaçi do të filloj edhe zyrtarisht vizitën e tij në Berlin. Thaçi në Berlin është ftuar nga homologu i tij gjerman Frank-Walter Steinmeier. Sipas komunikatës së lëshuar nga Ministria e Punëve të Jashtme, Thaçi pritet të takohet me shumë deputet të Bundestagut nga subjekte të ndryshme politike gjermane. Më pas, ministri i jashtëm do të takoj homologun e tij gjerman, me të cilin do të bisedoj për bashkëpunimin ekonomik mes dy shteteve dhe për krajën gjermane për politikën e jashtme kosovare. Thaçi pas ditën e së hënës do të mbajë në ligjërat në Këshillin për Marrëdhënie Ndërkombëtare të Gjermanisë dhe nga nikoqirët e tij ai do të kërkojë edhe mbështetjen për liberalizimin e vizave dhe rrugën europiane të Kosovës. Kjo është vizita e parë e Hashim Thaçit me ftesë të zyrtarëve gjerman në Gjermani si zyrtar i lartë në qeverinë e Kosovës. Grupi i LDK-s në komunën e Prishtinës kërkon që kryetari i Prishtinës t'i kthehet shërtimit të opozitës së tij prej kryetarit të japë dorëheqje. Grupi i LDK-s në kuvendin e Prishtinës konsideron se konfirmimet e ligjshmërisë për vendimet e kuvendit të kryeqytetit konfirmuan legitimitetin e plotë të kuvendit të Prishtinës dhe shumicës demokratike dhe parlamentare të tij. Në njoftimin e këtij grupi thuhet se këto konfirmime për shqyrtimin e ligjshmërisë u bën më njëherë pas kërkesës së kryetarit të komunës Shpend Ahmeti. Kryetari i komunës për të plotësuar kërkesën e tij dhe ato partiake të VV desh të shohë edhe njëherë numrat në kuvendin e Prishtinës. Kërkesa e tij politike dhe propaganduese mbi funksionimin e kuvendit dhe zgjedhjet e reja për kuvend mbeti vetëm një kërkesë që duhet i bëhet atij vetë. Grupi LDK-s konsideron se këto janë dyshime në vetë punën e kryetarit të komunës, në sjelljen e tij ndaj kuvendit dhe në pamundësinë që të bëjë politika të favorshme ndaj qytetarëve të Prishtinës. Partia Demokratike dorëzon kërkesën për interpelancë apo ndërhyrje me kreun e qeverisë Edi Rama, lidhur me grevën e studentëve dhe të mjekësisë të transferuar nga universitete private. Kërkesa e forcës së djathtë vjen një ditë pasi grevistët u nxorën nga ambientet e fakultetit të mjekësisë nga efektivët e policisë. Kreu i opozitës Lulzim Basha akuzoi ditën e djeshme kryeministrin Rama si përgjegjës të sulmit ndaj studentëve të cilësuar prej tij si banditesk. Po kërkon në PD-ja kërkon që interpelanca për Ramën të mbahet në seancën plenare të kësaj të njëjtë më 5 mars. Kërkesa e Partisë Demokratike për interpelancë me Ramën është firmosur nga 7 deputet demokrat dhe policia ndërprej udje grevën e studentëve të Universitetit të Mjekësisë pas kërkesës së rektoratit për lirimin e menjëhershëm të ambienteve të Fakultetit të Shkencave Mjekësore dhe Teknike. Kjo për shkak se godina sipas tij është zënë në mënyrë të paligjshme nga studentët e transferuar nga universitetet private.
Ka vdekur një vajzë 12 vjeçare pasi kishte pirë një sasi të konsiderueshme të ilaçeve. Ngjarja ka ndodhur para disa ditësh në Ysberisht të Tiranës. GJ 12 vjeçë u gjet në gjendje të rëndë nga fqinjet të cilët e transportuan me urgjencë drejt spitalit Nën Tereza. Ndërkohë, mjekët konstatuan se emitura kishte konsumuar një sasi të madhe ilaçes, ku pavarësisht ndërhyrjes së mjekëve ajo ndroi jetë pak disa minuta më pas. Burime nga policia thanë se emitura ndodhej vetëm në shtëpi kur ka pirë rreth 28 kohra ilaçe, të cilat dyshohet se kanë qenë valium. Ajo u gjet në gjendje të rëndë me tension të ulët. Në momentin që ka mbritur në spital, tensioni i saj pothuajse ishte zero dhe pulset nuk i punonin më, thanë burimet policore. Mësohet se emitura është vajza e oficerit të policisë së Tiranës, KG dhe infermierës së spitalit Nën Tereza. AG, ndërsa ka edhe një vëlla 19 vjeçar, në kohën që ka ndodhur ngjarja, emitura ka qenë vetme në shtëpi pasi prindrit e saj ndodheshin në punë. Transmeton Shekulli. Policia nuk ka mundur të zbardhë ende motivet që e detyruan të miturën të konsumonte sasinë e madhe të ilaçeve për t'i bërë keq vetes së saj. Vjoj më te me lajme nga bota. Kombet e bashkuara kanë bërë të ditur se mbi 6.000 njerëz janë vrarë në konfliktin në lindje të Ukrainës që kur ka shpërthyer në prill të vitit 2014. Komisionari për të drejtat e njerëzit i OKB-s, Zeid Raad al-Hussein, ka dënuar siç ka thënë shkatrimin e pamëshirshëm të jetëve civileve dhe të infrastrukturës në luftën mes forcave qeveritare të Ukrainës dhe separatistëve pro-rus. Mbi 6.000 jetë janë humbur në më pak se një vit për shkak të luftimeve në lindje të Ukrainës, ka thënë al-Hussein. Moska mohon përfshirjen e saj në këtë konflikt, për OKB-n ka thënë se raportet të besueshme tregojnë për rrjedhën e vazhdueshme të armëve të rënda dhe të luftëtarëve të huaj nga Rusia në Ukrainë qysh në muajin mbietor. Mijëra njerëz umblodhën sot në qendër të Moskës për një marshim për të nderuar udhëheqësin e vrarë të opozitës Boris Nemtsov. Shumë prej tyre mbanin parrulla ku thuhej "Nuk kam frikë", përnder të politikanit liberal dhe kritiku të presidentit Vladimir Putin. Organizatorët thonë se 70.000 vetë morën pjesë në marshimin, por policia e Moskës tha se turma ishte shumë e vogël, rreth 16.000. Autoritetet ruse zakonisht janë të ngadalshme në dhënien e lejeve për mitingje të mëdha të opozitës, por ata miratuan shpejt lejen për marshimin e sotëm për kujtimor. Boris Nemtsov sot pritej të drejtonte një tubim në Moskë kundër luftës në Ukrainë dhe kundër presidentit Putin. Në vend të kësaj, rreth 50.000 njerëz umblodhën për të nderuar njeriu që presidenti amerikan Barack Obama e ka quajtur një aktivist të paloshëm për të drejtat e popullit rus. Policia është në kërkim të autorëve të vrasjes së zotit Nemtsov, i cili u qëllua 4 herë nga një makinë, ndërsa ai dhe një grua që po e shoqëronte atë po ecnin të premte në mbrëmje në një urë mbi lumin Moska, afër Kremlinit. Gruaja që po e shoqëronte atë nuk u lëndua. Njerëzit vazhdojnë të vendosin lule në vendin ku Nemtsov u vra. Boris Nemtsov kishte në plan të drejtonte një tubim kundër luftës dhe kundër presidentit rus Vladimir Putin, para se ai të vritet të premte në mbrëmje në afërsi të Kremlinit. Ne po hetojmë lidhjen e mundshme me Ukrainën. Nuk është një sekret që në mesin e dy palëve në konflikt ka radikal të cilët nuk respektojnë urdhrat e autoriteteve. Sigurisht që ne nuk përjashtojmë versionet e tjera të lidhura me aktivitetet e tij në fushën e biznesit, konfliktet personale dhe arsye të tjera të brendshme, thot Vladimir Markin, zëdhënës i Komisionit Hetimor. Presidenti venezuelan Nicolas Maduro tha se në një tubim se qeveria e tij ka arrestuar një pilot amerikan nën akuzat për spionazh. Zoti Maduro tha se piloti me avion amerikan dhe origjinë hispanike kishte shumë dokumente të llojeve të ndryshme. Presidenti nuk dha detaje të tjera as nëse bëhej fjalë për një pilot të avionit tregtar, ushtarak apo privat. Zoti Maduro tha gjithashtu se ka edhe disa amerikanë që janë ndaluar. Ambasada amerikane nuk ka bërë ndonjë koment deri tani. Replikat lidhur me vendimin e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu për të pranuar një ftesë për të folur para Kongresit amerikan javën e ardhshme janë përshkallëzuar. Komentet e këshilltarës së sigurisë kombëtare Suzanne Rice, që kritikoi ashpër këtë vendim, kanë shtuar edhe më shumë pikpyetje për marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe aleatit të tyre më të ngushtë në lindjen e mesme. Reagimi i këshilltarës për siguri kombëtare Suzanne Rice në intervistën që dha në televizion PBS ishte më i ashpër i deri sot. Të dyja palët
organet e kanë politizuar këtë çështje, që është jo vetëm për të ardhur keq, por shkatërimtare për marrëdhënien mes dy vendeve. Për administratën e presidentit Obama, problemi është që ftesa për zotin Netanyahu erdhi nga kundështarët e tij në Kongresin e mbizotëruar nga republikanët dhe vizita e kryeministrit izraelit nuk do të përfshijë një takim me zotin Obama. Zyrtarët e shtëpisë së bardhë mbështesin fjalët e zonjës Riçe, duke thënë se marrëdhëniet me Izraelin duhet të dalin mbi politikën e brendshme. Në Shtetet e Bashkuara ka një traditë gjatë përpjekjesh që marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit të mos reduktohen në një marrëdhënie mes partive politike. Gjitha që ka përgatitur për sot, faleminderit për vëmendjen, bashkëmirupafshim në edicionin e radhës. Ju urojmë shikim të këndshëm.